Unë besoj që qeveria nisi me këmbën e majtë këtë proces, besoj që ajo nuk ishte transparente siç do duhet ishte me publikun, me opinionin publik. Tani çështja e ndarjes së kufirit, po themi, pavarësisht se u tha këtu nga zoti Gjufi me drejtë që do ndahet pra shelfi kontinental jo kufiri, sepse kufiri ekziston sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, po për për shkurtim po themi pak detar, çështja e ndarjes së kufirit është çështje shtetërore. Ka të bëjë me sovranitetin. Pra, do duhej minimalisht që kryeministri i vendit, kushdo qoftë ai, të dilte në një konferencë për mediat, dhe ta sqaronte opinionin publik që ne kemi ndërmend të negociojmë një marrëveshje të re me shtetin grek. Pra është marrëveshje shtetërore. Marrëveshje shtetërore nuk në shkruan çdo ditë as do javë. Jo, ne këto e morëm vesh nga mediat greke. Se ka pasur në këto 8-9 vite, ka pasur paqartësi çfarë do bëhet, do shkojnë në gjykatë, madje ka pasur memo nga Ministria e Jashtme greke, e cila u bë publike në kohën kur ishte ministri i Jashtëm zoti Edmond Panariti, që Ministria e Jashtme greke njoftonte shtetin shqiptar që ne do ta zbartojmë marrëveshjen në vit 2009 në mënyrë të njëanshme. Pra ka pasur disa opsione në tavolinë dhe fakti që është vendosur pra shërën dakord a priori që do ketë një marrëveshje të re që më në fund Greqia e pranoi, sepse Greqia për shumë vite ka insistuar, jo, ne do ta zbatojmë në mënyrë të njëanshme, jo, hajde shkojmë thoshte bashkë në gjykatë, Greqia dhe Shqipëria të shkojnë në gjykatë, ndërkohë që kjo marrëveshje është nul, për sa kohë kemi një vendim gjykatës kushtetuese. Pra këtë vendim për të rinegociuar, për themi, ose për të negociuar me Greqinë një marrëveshje të re, duhet ta njoftonte kryeministri i vendit ose ministri i jashtëm, jo ne ta merrim vesh nga mediat greke. E para, e dyta, një muaj më parë, brenda 24 orëve, ka pasur 3 qëndrime publike nga 3 zyrtarë të lartë. Doli ministri i jashtëm grek, Kocias, dhe tha që ato intervistën e famshme që Greqia, Shqipëria e pranoi 12 miljet, hodhi një shash, po themi, për të një tymuse për opinionin publik grek, që të ulte disi alarmin e tyre. Tymuse funksionon edhe për këtë. Pa tjetër, por në të njëtën ditë, ne kishim një status në Facebook të kryeministit Rama, i cili thoshte shprehimisht që ne kemi filluar pra negociatat me Greqinë, pra për problemet e mbartura në 70 vite, dhe do dim ti mbyllim me sukses. Dhe po në të njëjtën ditë, 3 orë më pas, kemi një status ministri i jashtëm zoti Bushati, i cili thoshte që negociatat nuk kanë nisur ende. Pra brenda opinioni publik, brenda 24 orëve mori 3 qëndrime të ndryshme. Kocia si që i tha grekëve, po po, e kemi mbyllur. Kryeministri ynë që tha kemi filluar, po se kemi përfunduar, pra paketën e marrëveshjes, dhe ministri i jashtëm që thoshte s'kemi filluar akoma. S'kemi filluar akoma. Pra, dyshimi nuk është për përmbajtjen e marrëveshjes. Ne nuk mund të akuzojmë këtë qeveri për tradhti kombëtare, për sa kohë negociatat nuk kanë nisur akoma. Unë e kam fjalë